dhash fjallën kryetarit Siburat dhe mbajta fjallën, i prisha vetë këto dhe jam shumë i predispozuar që të zhvillohet Tirana dhe se pëtë jetë mirë Tirana dhe jemi mirë neve gjithë. Po s'kemi arsye si dalim kundra projektet dhe kundra zhvillimit përderisa kjo është për të mirë në gjithë komunitetit dhe gjithë banorëve në Tiranë dhe gjithë Shqipërisë.